kohë që tjetër ju kemi këtyn e që kanë ra për liri, është e thjesht, ju kemë bërqë me e forcu lirin, ata për cëna ta kanë ra, me e forcu shtetin, me u forcu e si popull, në ekonomi, në politikë menshme, tjashme, me e rujt Kosovën, me e rujt në teritorin e vetë, edhe kufit e vetë, me e rujt pa prekshën prej kurkuj, qoftaj këtu me ne qoft që tërkon, përshka këse ta kufin e i kalon amanet këta që po i rahatojnë.